Gjykata e Romës ka vendosur që sjellja e emigrantëve të palishur në Shqipëri është në shkelje të ligjit. Seksioni i Migracionit Gjykata e Romës ka dalë në përfundimin se emigrantët e parë që janë sjellë në Shqipëri në fakt duhet të ishin zbarkuar në Itali për shkak se vinë nga vende të pasigurta. Sipas mediave italiane, 12 emigrantë nga Egjipti dhe Bangladeshi duhet të kthehen sa më parë në Itali. Seksioni për emigracionin në Gjykatën e Romës ka kërkuar rikthimin e menjëhershëm në Itali të 12 emigrantëve që u vendosën në kampin në Gjadër. Ata duhet të rikthehen menjëherë edhe pse kërkesat e tyre për azil janë refuzuar nga Komisionet Territoriale. Sipas Gjykatës së Romës, vendimi është bazuar në një vendim të Gjykatës së Drejtësisë Evropiane më 4 tetor për azil kërkuesit e vendeve të pasigurta. Në të thuhet se një vend të konsiderohet i sigurt në të gjitha aspektet dhe për çdo person, do të thotë se nuk mund të ketë persekutim, diskriminim apo tortur ndaj askujt në asnjë zonë të territorit. Dhe Egjipti, Bangladeshi si dhe Tunizia, duke zbatuar vendimet e kriterit, nuk janë vende të sigurta. Në këtë mënyrë është Italia ajo që duhet të kryejë të drejtën e azil kërkimit në territorin e saj. Sipas vendimit, Egjipti dhe Bangladeshi konsiderohen vende të pasigurta dhe për këtë arsye emigrantët duhet të qëndrojnë në Itali. Emigrantët pritet të largohen ditën e nesërme nga porti i Shëngjinit drejt Italisë. Në fakt emigrantët e larguar dhe kanë pritur në Itali, por për të mësuar më shumë tashmë çfarë ndodh në dritën e vendimit të Gjykatës së Romës, kam rastin të kem zotin Gianfranco Schiavone, avokat e i çështjeve të emigrantëve në Itali. Zoti Schiavone, kam rastin të kem në Euronews Albania. Fillimisht do dua të kuptojmë çfarë ndodh me këtë vendim të Gjykatës së Romës, në mënyrë sa më thjesht për ta kuptuar çfarë ndodh me vendimin, por çfarë ndodh me kampet në Shqipëri. Për momentin duhet të themi që qeveria e Italisë po mundohet të shtoj dispozita të tjera për të realizuar objektivin që në këtë moment nuk është tërësisht i realizuar. Duke qenë se shumica e këtyre njerëzve që shpëtohen në Mezdhev vinë nga shtete që Gjykata e Romës do vazhdojë të cilësoj jo me origjinë jo të sigurt, duke parashikuar normativën europiane. Azil kërkuesit që vinë nga vende të cilat vinë nga vendet jo të sigurta. Po flasim për numra shumë të ulët dhe në të vërtetë është një dështim i këtij mekanizmi. E kuptoj, por zoti Schiavone, çfarë ndodh tani me kampet? A mund të vinë nesër me këtë legjislacion që është, sepse dim që sot do të mblidhen në orën 18, qeveria italiane do flasim dhe për të. Në këtë moment, a mund të vinë emigrantë në Shqipëri? Ideja në themele për të quar për te i kufirit italian kërkesat e azilit është një ide që me të cilën po dekurajojnë, mundojnë të kur dekurajojnë nisjet dhe me thënë të drejtën është destinuar që mos të funksionoj kur qeveria italiane po jo edhe ato europiane përpiqen të dekurajojnë dhe janë masa që çdo njeri kupton që janë pasend sepse një person që arratise nga një luftë ose nga një kontingjent rreziku nuk është se vendos të niset apo mos të niset duke menduar që do shkoj në Shqipëri, në Itali ose në një vend tjetër. Kjo është të aplikosh kategoritë të një jete normale, ndërkohë që këta vinë nga jeta, situata e jashtëzakonshme, dhe është një mendim shumë naiv dhe nuk ka për të funksionuar dhe për mbritjet nuk do të ketë diferencë, por do të shohim nëse do të ketë një vazhdimësi për të mbajtur këto njerëz në Shqipëri dhe siç thosha më parë,
Për momentin nuk shoh si kjo mund të vazhdoj. Pra, vendimi i marrë nga gjykata e Romës, a mund shërbej si precedent për gjitha rastet e tjera? Dhe a do duhet të shërbej? Certo, nel senso che sigurisht orientimi i të paktën sa i takon këtyre dy shteteve, Bangladeshit dhe Egjiptit, po jemi të sigur që do jetë i njëjtë edhe për Tunizin, sepse dhe gjykatat e tjera janë shprehur kundër që mbajtjes në hotspotet italiane për njerëzit që vinë nga Tunizia apo nga Nigeria, pra shtete qartësisht jo të sigurta dhe siç thosha më parë, në raste specifike ardhe nga disa shtete mund të cilësot jo e sigurt. Prevalon principi i rastit si pas rastit. Por orientimi për gjithshëm është shumë i qartë që faji është i qeverisë italiane, sepse kjo e fundit ka është përpjekur të forcojë normativat europiane duke përfshirë në listën e shteteve të sigurta, shtete të cilat nuk janë qartësisht të tilla, dhe mendonte që mund të bënte këtë operacion dhe duhet të limitoj, në që se të limitoj me shtete që janë qartësisht jo të sigurta, nuk do të kishë ndërtuar as këto kampe dhe shumica e këtyre azil kërkuesve vinë nga shtete që janë de facto jo të sigurta, por janë të futura në listën e këtyre shteteve të sigurta me forcë. Ju kuptoj, zotë Skavone, duke parë gjithçka, çfarë ka ndodhur në këto pak ditë, ju keni parë shumë çështje se jeni avokat që meni specifikisht me emigrantët. Çfarë nuk ka shkuar siç duhet në këtë pakt apo që në gjenezë ky pakt ka qenë i gabuar për ju?